ki me dreq? E, a di që më ke thonë? Shka të kom thonë? Më ke thonë, ka me qenë Big Brother. Hajt bre bas lem rahat një herë. Hajt babi jem. Shko në shpi atje ban diçka punon e sen se qa mërdhina. Jo, bab. Ti më ke thonë, ke me më çu në Big Brother. A ke folë me Haxhi Naim? Hajt se foli ma vonë, se s'po mbariti. Jo, bab, edhe unë du me shku si ata. Shokët e mi që jenë shku aty në Big Brother. Hesni më më tash arriti në i dru, babit. Bab, mobi më tha, bobi tha ka folë, më, Kom fol me Naimi, tha foli me ata shefat, edhe i kallzova, thash po ka qef djali me shku në Big Brother, i ka ble teshat, kismet Naimi si t'ja dhajnë ata përgjigjen, Naimi e thirr babin, babi që ka kam kerrin, të marrë të çaj atje ta baj qefin. Po ki me na karit me vjerë, me shku me këto tesha me hi n'Big Brother. Jo, bab, s'koriti unë ato. Vëllai po, hajt. Jo, bab, ata janë shku, krejt janë shku. Kush a Në shku? Big Brother, ata shokët e mi janë shku, krejt e mi, ata, e unë pse s'shkaj unë? Pse unë sen s'kam? Ata si unë janë njerëz. Njerëz më mirë po marrën bre se vallai me të po. Jo, Kush? bab, a, bab, ej, bab, ha, bra, bab, ha, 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 bab, më Ka pe bret? O, du Big Brother lek ton. Big Brother du me shku. Me sotrano o bje. Nosna. Shka ta me valla atje? Edhe unë e luj si ata shokët e mi që jo prek musteqet. Ku një e prek musteqe? Aty një preke shokëve ata që nuk musteqe aty. Mo bre bje se keme na bo horë. Jo, e bab, ti me thonë, çfarë djali, po, tani ato dy pare, unë atë bune me fitu, me duhe me pare, dal i pari. Mo bre bje se do me na bo horë. Shka ta me bo atë? O bab, unë e kolli atë kuti. Po e kallti, kqyre shka ke bo. Kqyre shka ke shti këtë bre bje. Mo bre bje se asëm ka me shku kon të pone. Asëm ka me shku kon me hi n'ergjen. As ka me thirr kush në përvade. Me bo me hi ato ti. Me të po kush, djali jaranit, në fustan, 40 vjetë, si gru më vesh, ani prami rrujsh që kom, kqyre shka badreqi. Mo bre bje me se kërit babel, a di kush jem kanun, hej. Bab, s'di qa pa thu ti. Unë ku ti aty e kolli, bab. Kqyre, që shtu do me bo aty, aj, ku farë mua, mo bre bje po të blej, shka dush, farë dush dëshire po ta mlëcaj, me së më dila të më mbohor. Jo, bab, blem qa dush, s'mus më intereson, unë du me shku veç, du me shku në Big Brother. Kush ta më ushi bre me eren me hi ato? Bab, unë pa tha mos më bë zhurëm shumë, bab, du me shku, aty kënaqem. Ka mirë, veshe një par tesha të mira, Jo, bab, një par pantal të mirë të blen baba, gjithë një kapuq, në shej musteqet, bano burr, mo bre mirë me së bakë se na bore hor, aty bab ku të hi, ha? ja prek edhe musteqet, Po, me ta luj. Do të më la collak me mirë atë të shohin një joja. Po, bab, edhe ata janë si une. Po, A më ke thonë vetë? Po të kom thonë bre mirë me ta bo qefin, po mos jem kujtu gjithë natën, me së më bahor, me së më karet me hi ato 100 ve, a disa njeri të sheh bre mirë. O, bab, unë du me shku. Edhe u kry, mos më thuj mos, ja s'ban, ja s'ban, ja këshu kon, ai këshu kon. Ko farë mu shkam ka gjithë. Bab, unë kam me shku. Edhe, Haxhi Naim, thash edhe pore, mi thirr. Ai thërë nërsi me e qëtu? S'kam as telefon bre mirë, ku e ki telefonin? Ai, baba, ti S'ka kur, mere telefonin, haj, haj. kur një dëshizë me plotësove? Ka mere telefonin, se pe thirri, e drejt që ta. Ku na bone kohre këtë televizor, bre, shka s'po qesin. Na i preshen me familje, me krejt. Shka po shohin televizor, pa bojnë fëmija knena. Që bab? Ha, ma bre vjerë me së mshte me thirë se. Bo, me jam thërre. Vë hor ki me na bo bre djali jam. Jo, bre bab. Ku për mue, pasha zot, gjoma numrin e Naimit, hor ki me mbo bre vjerë. Hor ki me mbo bre vjerë, pasha zotin. Ku për mue. Thërra Haxhi Naim. A, hor ki me mbo bre vjerë. Allo, o Naimu. Vo e roni këtë në telefon. Vo kur qysh heq pasha zotin marova. Smutja po edhe ma shumë se smut vallaj. Ja, ka pina o mazez. Të kom thirrë me punën e ma bazi. Hajli kush, ka me bo. Me ma kry një punë bre burrë në mësh. Se e di që kitë njof shumë e ki jaranika mase. O jo për veti, po një djalë që të po shen televizor shka mas dreqi. Pi shih ato në Big Brother të bo të li lujna, e, të këcy me zveti, të prek me zveti, shka s'pa bojnë, shka pi shen televizor ato, ky po bën këni na këni. Në shpi, rahat s'po na len. Po më vje keq që të thirra, po ko qef me hi Big Brother me shtin ato. E di që kitë në gjofshëm, mos me naj bo punën, fol me ata shefat, një tri katër dit me të hinë që ato në të bo qef, po horë, ko më mbone. Pse horë? Fistan ka veshën e, ka pishe aty mrena të bo, kë po bën. Marre, ti e di kush jem kone, pleqnar, në peruda. Kryetari katunit. Tash me marrë djali jem, që që shlun. Me m'hi me fistan ato, ora zotit ka më bone, pasha zotin. O zveshet në mirë këtë, fistan ka ble, ekstra shku nga les ka ble në pazar, po do më vesh si gru me hi, ato i ka pa ata dreqet, të bos filata, s'di shka po bëjshin ato gjithë shka, po thet që ato është veni jem, po më japin për parsi, po do me hi. Po sëm penalja na jem pasha zotin. Me zërë më shtini me thirë, që tri katër herë. Këshër banja punën na jem mësh me hi, Një një ditë a dy mujt me hi balla. Në të bërë qef, po balla, dhe i satë me hi, orë ko bombona jem. Po, pasha zotin. Hajt, mësh me kry punën na jem, ti qaj dhe fotografi, fol me atë shefin, nashta e prenojnë. Inshallah se prenojnë, po, s'po kam qare se s'po kryhet. Hajt. Hajt, të më tjeta. Që, dhe fotografi do të mja që una imi, të mja që të jenë Big Brother, e tani... E, bab, ma mirë, që e thire? Në pranëf, mirë me së pranëf, në faj s'kam. Bab, kam që me shku në orë, e po du dhone me... Du me shiju që o mirë. Hajt, bre birë ti bëj dhe foto. Jo foto, bab, video. Hajt, drejt se ti hongë të të video, hajt. Ti cila? Ku, ku për mue? E, shka në ka gjithë, ku ku për mue? Që to mja qua? Ha, pas keme ma kojt në onën, që ashtë? Mo bre vjen me së pëqilla kështu diçka tjetër del del pak ma mirë në foto më kështu se o e kemi babi e zeza. O bab, qështu duhet? Qështu duhet ha? Video du të mja qu, jo foto, jo foto. Po mo qështu të e dridhë bre mirë, del pak si burra. Po qështu o babët, në Big Brother duhet.